nga cilat 71 pasuri janë automjete, mes tyre automjetet e blinduara, automjetet luksoze, por gjithashtu dhe automjetet të cilat sipas së OFL-s nuk justifikohet blerja e tyre nga posëduesit dhe nga pronarët e ligjshëm, të cilët, siç kemi raportuar më herët, rezultojnë nga persona të papunë, adoleshente deri tek pensionist, dhe prej tyre motej janë 30 pasuri të palueshme, përfshirë trual, objekte, resorte, hotele, por gjithashtu edhe vila luksoze. Deri më tani, nga bilanci i 62 kërkesave që OFL ka paraqitur pranë SPAK, 27 prej tyre janë miratuar dhe është dhënë okay sekuestros, ndërsa për pjesën tjetër, të cilët është edhe pjesa më e madhe, 35 kërkesa, ato janë ende në shqyrtim dhe sipas afatit 15-ditor që SPAK ka në dispozicion, është duke i vlerësuar këto dhe jep garanci se do të bëjë më të mirën. Por le të ndalemi pak te 27 kërkesat, për cilat SPAK ka përfunduar me një vendimarrje, rezulton se për këto 27 kërkesa në total pasuri, 31 prej tyre janë sekuestruar dhe vlerësuar si sekuestro të lishme sipas SPAK, ndërsa 29 të tjera janë pasi rezulton se nga verifikimet janë sekuestruar në mënyrë jo korrekte sipas ligjit, por gjithashtu edhe këto prona, ndërkohë që ka qenë sekuestro, është vërtetuar se nuk i përket personit i cili është subjekt i OFL-s, por një personi tjetër i cili nuk është subjekt i OFL-s. Në pikërisht në këto 31 asete të sekuestruara, 19 prej tyre janë automjetet e blinduara, ndërsa 12 janë pasurinë e Golden në pronësi të Hajrave dhe Altin Hajrit, i cili aktualisht është në procedim penal për sa i përket rëmbimit dhe ekzekutimit më pas humbjes së trupit të Jan Prengës, por gjithashtu edhe e personi i cili është objekti i operacionit Forca e Ligjit. Ndërsa nga ana tjetër, rezulton se 18 pasuri janë të luajtshme, trua dhe objekte të ndryshme, dhe 11 pasuri janë automjetet të ndryshme. Pra, këto 18 pasuri nga 29 të këtyre, 18 janë Troja, Banesa dhe një vetë automjetet, për ato 29 për cilat SPAK i ka kthyer pas duke kërkuar edhe plotësim dokumentacione apo duke vlerësuar si një veprim i paligjshëm apo jo sipas aktit normativ i policisë së shtetit. Ajo çka rezulton fakt deri më tani nga SPAK është se më pak se gjysma e kërkesave, pasi policia realisht ka depozituar 62 kërkesa, ndërsa më pak se gjysma kanë kaluar në shqyrtim, 27 prej tyre, për shkak se edhe sipas afatit çfarë ndodh. Njëherë sapo operacioni Forca e Ligjit depoziton një kërkesë për deklarim të pasurisë, objekti apo subjekti, personi i cili dërgohet OFL-ja, ka 48 orë afat. Brenda 48 orëve ai mund të përgjigjet. Në momentin e përgjigjes, më pas policia i dërgon atë në SPAK. SPAK në vetvete ka 15 ditë dhe pas 15 ditëve i kalon tagri gjykatës, dhe gjykata nga ana tjetër ka 15 ditë afat për dhënë vendimin e saj. Ndërsa një ditë më parë ne kemi raportuar që gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit nga 31 kërkesa që ka depozituar SPAK ka marrë 15 vendime, ndërsa 16 të tjera janë ende në shqyrtim, pasi sekuestro e paraprake apo e parë vendoset nga policia, miratohet nga SPAK dhe gjykata e cila më pas certifikon veprimet, qoftë operacionit Forca e Ligjit, qoftë prokurorisë posaçme. Po, Andi. Pra, Arsen, do të thotë që është vepruar të paktën për formularët e parë të rëguarës, sepse ju e thatë edhe ne dimë që afati ka qenë 15 ditorë. Dhe këto pasuri besoj nëse le themi bëjmë një llogari janë për ata personazhet, ata emra që formulari është dërguar ndër të parëve, sepse ka një muaj që kanë nisur OFL-ja. Po, prej 5 shkurtit ka nisur OFL-ja ndër subjektet apo personazhet e parë, ndërsa për sa i përket volumit më të madh, pritet që muaj mars të ketë volumin më të madh, kjo edhe për shkak të kalimit apo ezaurimit të afatit, pasi proceduralisht brenda 45 ditëve shkalla e parë apo gjithë procedura apo rrethi i parë i sekuestrës së një pasurie mbyllet me 48 orëshin që kanë në polici, me 15 ditë afat në prokurori, në 15 ditë afat në gjykatë, 5 ditë afate drejta e apelimit, pasi edhe nëse gjykata e shkallës parë apo njërë ndryshe si gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit vendos sekuestrën, atëherë çdo person apo çdo subjekt i cili është sekuestruar një pronë ka afat për të ankimuar brenda 5 ditëve. E qartë. Mirë, Arsen, falenderoj, falenderoj për këtë komunikim. Ishim pra me kolegun Arsen Rustas.